Ju pëlqeu performanca e natural? Ju pëlqeu? Edhe neve na pëlqeu shumë. Faleminderit shumë Ardenos që ka ndihmuar gjatë gjithë këtij edicioni në realizimin e performancave. Faleminderit Ardeno, ju që doni të mobiloni shtëpinë tuaj, të arredoni zyrën tuaj në autostradën Tiranë-Durrës, ku është një karige e madhe, shumë e madhe me ngjyrë. Ktheuni djathtas, aty është Ardeno që e do shumë X-Factorin dhe X-Factori e do gjithashtu shumë. Faleminderit që keni bërë të mundur që të shkëlqejnë këtë perim. Dhe që keni qenë me ne. Gjithashtu do duhet të falenderoja Irkenci, zëri muzikori i X-Factorit, një nga muzikantët e rinjtë së ardhmes, i cili ka ndihmuar me prodhimet muzikore. Faleminderit për hapjen shumë të bukur të All We Need Is Love. Kemi thënë gjithmonë që mirënjohja është shumë e rëndësishme për të gëzuar gjithë ata që bashkëpunojnë për suksese të mëdha. Suksese të mëdha nuk arrihen vetëm, është e vërtetë. Pandi, Show Must Go On për Naturalet? Sigurisht, më në fund. Sigurisht që shfaqja vazhdon për Natural. Dhe është një zgjedhje shumë inteligjente nga ana e mentorit. Një zgjedhje që është në nivelin e një finaleje.
një material muzikor që është në lartësinë e një finali. Sigurisht që edhe interpretimi i grupit ishte në nivelin e kësaj finale, por ajo që më bën përshtypje shumë sonte janë fansit e jashtëzakonshëm të Natyral. Unë nuk kam parë ndonjëherë asnjë konkurent, asnjë interpretues që të ketë kaq fans. Vetëm ditën e shpalljes e 100 vjetorit të pavarësisë kam parë kaq shumë kosovarë që kanë ardhur këtu. Po jashtë klanit e ke parë se ç'ndodh dhe se ç'bëhet? Shpresoj të pasurohet edhe në edicionet e lajmeve. Atë doja të thoja. Po ne s'dëgjojmë asgjë, do ta kemi vështirë të dëgjojmë njëri tjetrin sot se këtu janë të papërmbajtshëm. Ka shumë makina, ka shumë autobuza, ka shumë njerëz. Jemi detyruar të vendosim një ekran të madh. Ata po ndjekin nga një ekran i madh jashtë. Për t'ju mbështetur ju është e çuditshme, por edhe ju e justifikuat besimin e tyre, bravo. Kosova dhe Maqedonia, faleminderit që na ndihni, faleminderit që jeni me X Factor Albania. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë sonte, jo vetëm në televizionin Klan, por gjithashtu në Klan Kosova, si dhe në Alsatin e Maqedonisë. Faleminderit gjithë shikuesve që na ndjekin dhe shqiptarëve të Maledzi dhe gjithë shqiptarëve emigrantë që na ndjekin sonte nga platforma të ndryshme digjitale apo nëpërmjet internetit online. Tuna, si të duke Natyral sonte? Wow! Amazing! Nuk ua kam bën deri sot, po më vjen jashtëzakonisht shumë mirë që vajza ja dolët deri këtu. Ndoshta është një finale, po nga ana tjetër është edhe një fillim me shumë adrenalinë, si për juve ashtu edhe për dy konkurentët të tjerë, edhe më gëzon fakti që jam edhe unë pjesë e gjithë kësaj. Bravo! Soni! Tu ka kaj shumë fansa për të tre finalistës, sa që jo vetëm ne që nuk do të gjojmë vete, po më duhet t'i shikoj t'u lezoj buzët në fakt se që thonë. Ishte një fillim shumë i bukur, vajza i sot ju jeni më të bashkuara se kur, jeni më artiste se kur, jeni më shumë finaliste se kur, show must go on për Natyral. Albani, ishe në formë vajzat e tua sonte? Unë duat të them diçka, zakonisht nuk më pëlqen ky patriotizmi që kalon në banalitet, po dua gjithsesi të them diçka, sepse shpesh në këto lloj showesh ka polemika në lidhje me kush fitoi, një shqiptar nga Kosova, shqiptar nga Maqedonia, një shqiptar nga Malizi, një shqiptar nga Shqipëria. Ideja është që neve kemi një emër, të gjithë quhemi shqiptar dhe momentin që bëjmë diferenca, kalojmë në një patriotizëm lokalist, një patriotizëm lokal që nuk na e ka mësuar le të themi stërgjyshit tan në shekuj. Patriotizmi lokal nuk është i mirë. Ne kemi një emër që jemi shqiptar dhe jam i lumtur që bëm këtë kombinim perfekt, kështu le të themi justifikojmë gjithçka, unë nga Shqipëria, gocat nga Maqedonia dhe nga Kosova gjithmonë shqiptare dhe të pastrafare dhe le ta fitojmë bashkë këtë dhe do jenë gjithë lumtur besoni. X Factor nuk është vetëm i atyre miliona shqiptarëve të Shqipërisë, është shumë miliona shqiptarëve kudo ndodhen. X Factor ishte gjithë shqiptarëve. Vajza. Tani po. Shumë mbështetje ka për juve sonte në sallë. Ju uroj që t'ju shkojë sa më mbar gara dhe i ftoj të gjithë shqiptarët e shqiptarisë të votojnë për ju në Facebook duke klikuar emrin Natyral ose duke shkruar një SMS X@natyral në numrat tanë të telefonit.